e konsideroj këtë ceremoni, këtë event, një ngjarje sa solemne, aq edhe të rëndësishme, sepse shkruan një faqe të ndritur të aktivitetit ton, të veprimtarisë son, të angazhimit ton, kushtetues në raport me atë që ka bëjmë për ditë. General Marku, shumë sukseset uroj, edhe shpresoj që më bashkëpunimi ynë jo vetëm që do të mund të intensifikohet, por edhe do të mundësojmë akoma një sukses i cili nuk një këthim prapa, që është suksesi i forësës sonë të armatosur edhe Ministrisë Mbrojtjes Republikës Shqipërisë. Ju faleminderit dhe të gëzojmë. Me lejoni të falenderoj Ministrin e Mbrojtjes për fjalët shumë të gjetura dhe vlerësuese që tha për personin tim. Ju faleminderit edhe herë zotë Ministër. Çdo ushtarak që i bashkohet forcat armatosura, që në fillim të saj është i orientuar të edukohet, të arsimohet, të përgatitet në profesion për të shërbyer dhe për të përmbushur misionin kushtetues, por me një synim, me një objektiv të caktuar, për të arritur maksimumin e karrierës.